Universiteti i bujësor do të ketë numrin më të lartë të degëve ku do të mbështeten maturantët për të studiuar në to. Rreth 15 degë janë futur në programet prioritare të studimit, prezantuar së fundmi nga Ministria e Arsimit. Kryesisht në rrezik janë degët e kultivimit dhe prodhimit, pyjet si dhe veterinaria, ndaj aty kërkohen më tepër student. Nisma që Ministria e Arsimit ndërmori ka qenë një thirrje vazhdueshme nga vetë ky universitet. Si universitet bujësor, por edhe një sër profesorësh të universitetet e tjera publike kanë patur në Ministrinë e Arsimit dhe qeverisë shqiptare gjatë këtyre 2 viteve të fundit me qëllim nxitjen dhe marrjen e masave paraprake që këto degë, të cilët konsiderohen me rëndësi kombëtare, të kenë një vazhdimsi. Rektori i Universitetit Bujqësor thotë se ka pasur edhe një tjetër kërkesë për Ministrinë e Arsimit. Ishte ulur mesatare të paktën në masën 8, sepse 8 është dekufiri për të futur në doktoraturë. Që do thotë, një gjimnazist që mbaron studimet e mesme me mesatare 8, të kishte drejt të bënte pjesë e përfitimit të kësaj ndime financiare. Në një vend me bujqësi të zhvilluar, nevoja për profesionistë është e lartë. Kontingjent që disa profesione, si që është i agronomit, inxhinierit pyjeve, zootehnikut, apo veterinerit, janë pozicione pune që kanë të garantuar futje në punë direkt sa po ato të janë diplomuar. Krizë të theksuar për profesionist cilësor kanë edhe degët e mësuesis, sektori minierave si dhe degët mjedisore.